A mëjna me fol me juve. U bon, pas kemi fol. Mirë më nxesi Ardi Pramera, pali. Përshëndet, se dhe ishta me bisedu me ata zotrit atje, thash mos po ikin. Thash ta shprecoj rasti. Po ko kanë të e prit, do me thonë autobusin, kështë që patën me shku. Mirë Bea. Qështë e Bea, qështë e fillove më nxesin. Mirë më nxesi. A jini mirë. Mirë më nxesi. Si jeni zgjusat? Mirë. A dilni shpesh në parkun e Gërmis? Po. A dilni shpesh në parkun e Gërmis? Dal 5 vjet para lufte edhe pe lufte se kënë nërën 25 vjet. Krejt të vite? Krejt të vite, gjdo më nxes dal në shborë, në shi, dalë. E thëmë, për përra kemi e thëmë, ta shumë me e thëmë, se kom 83 vjet. Tash, që shtu dollëm ka pak që... A ka nëjtë ditë që nuk delni, qka duhet mi ju ndalë juve që mësë me ardhë? Ja, ja, veç me ka nëjtë për punë me poshtë, se për të dalë. Po. A dilni veta me shëqni? Ja, me shëqni që me shëqni, me që të shëku për. Me shëku në që e pa, ma? Me që të shëku për. Aja është sërbis, nuk e personal heq. E ta është gjatë kohës dimrit, për shambull, a keni problem otin? Ja, shkema. Në qërë në autobusin mërëna, me në autobusin e poshkojmë, në qërë mërëna dhe kohëm, e këta tjerëta asë një shkë. Vesh dy hinë, një për dërdanis, një për vërgëdjelit, hinë kohëm, më tjerëte nuk hinë. Do të du thoni gjdo e që veni me autobus lokal? Urdo? Gjdo të du me thonë veni me autobus lokal këto? Po, me autobus, autobusin e kemë papore. Pra pashtit shkojmë, keqe kollë shkojmë, bardhë shkojmë. Asi shkojmë e pikohë e për qefë për dollëm. E si ju ndimon shëndet kjo ecja në për parkun e Gërmis? Ku e vreni ma shumë të që po ju ndikon për mirë? Po, për pora kemi e thërët e rrët e shtu, ta shmuhu i me eci, kom 83 vjetë, veç për atje që shtu kom vijë. Sa keni arrit ma shumë të kilometra, për shambull që e mbonin me një shifër? A, për pora kemi bukërin për kilometra, që tu kemi shdryp, e kemi shku rrëth, krejt, rrëth, se dhja e një rrëth, te kroni atje, e kun për nëllë heqë, e kiton kënina kur për nëllë heqë, me kilometra, ata që asë mëjë. Ata është, mjafton që për delni bele këto, a për shini ma shumë, ma të më shumë, a ma të ri? Ta është, dhe që të vëllë e thëm kom këtu, po edhe mos ditë e dalë shë dhe për qëtet. A ta kënë këtu shëqni, për shumë bëllu ke eca, e bën e laf me na i kënë edhe, a bën shëqni tre? Po, ja, ja, kemi shëqni atje pim kafe bashkë, bojmë laf e këtë e si. Fëndi shumë zëtni, kalovë shëtni. Falimderi, fëndi. Ciao. Pramvera Ardi? Po, Bea. E fillu mirë, të i kemi të dyqenë, me njën e tjetërën të dujtë. Ta është këshëm kaluan e ka rampa, ose po e presim një zotni që po vjen për e atje, se po kemi edhe vetura këto, mos t'ju pengojmë. Për ndryshe, para se me fillu lidin direkte, kemi pas pëllot persona t'u vrapu e t'u ecë. Qëpar fatë t'i bea? Si për i natë, ashtë të bashkër t'njën e live, nuk janë. Beatriz, vazhdo punën, se... Do është ta mundemi me t'a kuën dhe tjetër. Besu i kërmoj. A moj me kalu? Veç kamerën, mëse aqet, po thëtë. Ka kush e nëzirë kamerën këtu, regjia jo në kujdeset... Mirë më në gjithë... Nëzirë së presin. A jeni mirë? Mirë, pandere. Si jeni zgjusat? Mirë, o në zakon e zgjohë me herët. Po, në ca herët, në ca ura jeni zgjusat, për shambull? Sot jeni zgjohë 25-5. A është herët për juve, a jeni mësut ashtë? Jo, se jam e... profesori sportit, edukatës fizike, Ate i ke kapelin. Si dushë. A për bashkan gjitin edhe studentat anë zonë sa nëjëherë? Shumica e grupeve po, po kam tash mas i kanë të lullë gjirat atë jo. A për pretojnë ata? Jo, jo nuk pretojnë. I ka një ti profesionit atë? Po që janë sportet nuk pretojnë, atë tjerë shama është e vërtet që pak pretojnë, po jo, jo. E kam po që aktiviteti fizik, apo natyra, ojri pasar është i shëndetshëm, edhe jetan ma shumë, po edhe shëndetin edhe jetën e ki matë njëre dhe matë bukur.
Që sa kohë merreni me sport edhe që sa kohë jeni profesor? Me sport, shumë kohë, përndryshe jam e profesori jam. Jam instruktor i notit i skijimit, punoj në pishinën e Gërmis. Mirë, si fëmi, mirë me sport, jam kondotus, jam kondotus i mirë. Tani masa ne kum kalu pak qësë, në atletik kum kalu në skijet. Në këtë kohën e dimri tash që po është më aftota, a keni problem? Jo, absolut të kesh. Personalisht, për shpinte, personalitet dhenë jo, qëndrej mirë me shëndet, jo, nuk kam. I qadrë me vetje pas kënë sot? Unë e pregaditna, unë jam student e profesorit Bardhyl Zojmi, që gjitha sportet, bilo me kati madhë qysh nuk e përmen kërkosh Bardhyl Zojmi, jetën e ti na unë sportësor. Kërit gjitha sportet që i ka pru Bardhyl Zojmi, me bashkëshorten e vetë i ka pru në Kosovë. Mu vjen që di që edhe kolegët e mi, është Arsen Femir, Neshet Koshe, Masarnizhat, gjitha vesh, krejt gjitha sportet që janë Kosovë, ka pru Bardhyl Zojmi me bashkëshorten e vetë. Unë e kam respekt, shumë bile, edhe më burë me krenuëm që jam studenti qakullarve. Belenata dha mundësin pak a shumë atë që me përmendë. Këtë pyta ku është asë që dhe televizion, për kure pash po... Po, ndrej, një, unë ishë për të rëgëj që më burëm që jam studenti gjakon. Një kumë pas, asë 18 vjetë si kumë pas, 6 mujë pa i mu 18 vjetë ju më shku në dorë Bardhyl Zojmit edhe përsërish e rata a Zojmit. Je thotë kush dojnë qka dojnë, kush dojnë, që fa dojnë mendimi e tja. Unë e përme prape përsërit, jam profesorit sportit, edukatës rike, më burëm që jam student i Gjakovalë, sidomos e këtyne 5 persona. Janë edhe, dritën me thonë, jam të bënë një monografi të Fakultetit Kulturës Fizike, njeri i shprej në ngushlimet gjithë kolegëve të mi që kanë vdekë, janë shumë, ma shumë ka studenta vdekën se profesora, e shpërzaj rastin i përshëndes gjithë kolegët e mi, ju dëshërej shëndet, suksese, mas pare punë të marë shumë që se janë të punu, se janë afer pensionit, tira zdi qa më tha më shumë. Pandje, shumë ju rojë edhe një besë suksese. Pandje, shumë ju e punë të marë, pas në bani punë të mirë që keni dalë, edhe fati që keni qëllu me mu. Pandje, shumë. Ajde, përshëndetje ka jo. Edhe të ju tha me dhe diqka, me 5 janar hapet se zona skijimit, i kësha lutë gjitha ta, edhe që nuk rëshasin, edhe që nuk rëshasin, dini në ambijente, në ambijente, natyrë, o shëndet. Për shëndet, s'ka ma mirë sa ajri pasë edhe natyrë. Cilat vende po na sugjeroni me shku për skijim? Po, thëroj se kam edhe kolegin tan se Alash Kala Ilberudin në Bogaj, po zakonisht në Brezovica është e mirë. Pa më pasysh, vetëm natyrë, ari që është i pasër, natyrë. Apo na merë një ditë qëto si ekipë edhe me shku? Lirish jeni mirë se ardhëm, pse ja. Pa, hajde, dëshëraj, po ndarë, suksese, falim dhere që... Hajde, me të Bean, bonë pak lavë, bonë. Hajde, po vazhdojmë. Unë e kështu edhe... Po që e takova një profesor. Na para disa diteve... E unë e masë e dalë kështu shumë rolë në gërmi, bele puna po më qëtë ka pak. Po dhe që, me ndojmë për ty, Bea. Me ndëm për shëndetin tënë, Beatri. Me pas me ndru venet në jërë, i shkon mirë, Arta. Po dalë këtë pjesën këto. Mirë më nxesi, zotni. Si e një zhu sot? Mirë. A e një zhu herët? Ora 5. Ora 5. A zhu e një shpesh kështu për dit? Gjithmonë. A ke një problem heq, a jo? Me u zhu herët? Ja, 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 ja. Së është problem. A po deli për dit këtu, në parkën e Gërmis? A po do me të tregu e në telefon? Ha? Që ka në telefon? Që dalë për dit. Ha? Ja, po të besojnë, po të besojnë. Ja, që, që. Edhe plëcoj atë bonusin. Atë bonusin. Dhe kilometra ato që i kia. Po, më hapat edhe kilometra. Që... Da shka bramoni afra në afrë. Që, sa do tëtë, dikon 8.349 hapa, 5 kilometra. Që, këtu gjelbër të atërënë, që. Dite në hane, po më do këtë masë shumë të paske jetë. Po, më varët se qështë. A për dhe një vetë, apo dhe me shveçni? Jo, da vetë. Ma shumë e preferoni vetë, a? Pse? Po, jetë, se herët, po pritoj njerët më shumë, kështu që zakonisht vetëm. E thash që pe kemi maftata, a kene problem? Ja, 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 ja. Shri, borë, erë, nuk më pengana, ja. Edhe ju qadrë me vetje, pa? Sot është pak si vrëndë ke, më dasht me marë me vetje. Falinderi shumë pra kalu kështë. Hajde, miru papë. Zemër, Bea, me jau marë lakmi, me jau pas të lakmi. Atë dhe ja. Ja.
Definitivisht. Gjithë ta njerë që dolin çdo mëngjes edhe ecin me kilometra. Për ndryshe pak shifet, po do mja nisë ndoket, ama kështu moti që është dietore është shumë i mirë. Definitivisht. Që atje nënën të me të majtë kemi një zotni të bo shtrime, nuk po dija me shku me ju afru. Hajde shko Bea. Shko Bea, futja dhe ti në e shtrimi. Hajde Atlantik. Kujdes rrugën. Se po pluturon kamera në ajër. Ky pak më ndryshe se tjertë. Pak më ndryshe se katë të tjerët. Falj, a më se du me juve. Për këtë për ushtrime që një të i botash. Falj një që pjë ndërpresim. Op, kujdes. A jeni mirë? Që mirë, jo. Si jeni zgjusët? Ashtu mirë me pak grep, po mirë. Me grep, a edhe po, një pak me grep, valla për ju kuptaj. Po, kështu që po pja vlen me dalë, se gërmija është po përshkrushme. Kështu që preferenca ime është që çdo njeri të dalë pak dhe të shijoj këtë mrekulli që në ka falë natyra. Arsyet janë të shumta, të fillon nga ajri dhe gjitha tjerat të mira që i ka, por kemi obligim për trupin ton që të pakten 5 km të bëjmë se cilin njeri nga ne, mirë po këte e shof që numëri vogëli njerëzve, edhe pse kanë fillon të ndërgjësohen, mësëm të vedisohen, sa na të vedisohen jemë krejt, po duhet me pas ndërgjëzje për me vepruni veprim tilë, qëfar dhe qoftaj. A ja u të regoni këto të mirat e parkut Gërmis, atyre që i keni ofër familjarve, shoqërisë, sa mëndoni me i binë që me ardhë këtë sa ma shpesh? Po, të ndrejten ma te për këto merët shoqe ime, se ajo është me një grupë shoqes në Gërmia që ku është lartë ende të bu aktivitet, dhe ato nuk i ndalë asë gjo, asë shio, asë bora, asë ftoftit, është shumë e qudishme, por e kanë po vetë ato qëfar do me thonë për shumë nëse dalin dhe nëse kanë një aktivitet tjilë. Kështu që unë i përgëzaj, po edhe jem profesor edukatës fizike, kom qenë, po tash jem pension, mirë po merëm edhe me natë, kështu që kam aktivitet edhe natën, edhe mësojmë edhe ushtrojmë, kështu që kjo është ajo e cila duhet ta them. Pa aktivitet nuk ka, pa lexim trunin ndryshket. Edhe trupi në kundërtën nuk zhvillohet, do të thotë nuk kemi zhvillim të trupit nëse s'kem aktivitet mirë fillt fizik. E notin a zhvilloni edhe gjatë kohës dimrit, kështu ambiente mbyllura? Po, notin sepse tash fal pishinave të mbyllura, si asaj në step për shembull, e cila ashtu bëhet edhe mrekullira, ku ka fillu edhe 50 metrësh në të bëj, edhe 25 metrësh, me një fjallë, me një kompleks të tonë, edhe për sport e tjera, po se qërë është për notin. Kështu që ka mundësi tila që të merëm edhe me notë, edhe janë dy gjona ecja dhe noti, janë dy gjona bazike për çdo kenë dhe çdo mosh, të thema shtën nga mosha 50-qare tutje, po tjenë moshat edhe shtyra dhe 80-90, duhet të dinë që nuk guxojnë të kenë aktivitet të pruar, po mendoj, kështu që në bazë të grup moshave duhet të caktojnë edhe ushtrime dhe ngarkesat që duhet të ketë për një organizëm. Atëherë, na kur erdhëm një pamë të duke ushtrua, kishit mujtë me demonstru për neve një ushtrim të vogël, që me pa dhe na dhe publiku tash me neve? Për moshën time, është kjo zgjatja që e bona në pak para, do të thëtë sepse njeri u vetë vetiu duke u moshuar, më së tëmë duke u flokur, a i vetë vetiu shkon nga të kurja, se kështë që më së melon muskujt më të kur, unë do të bëja një ushtrim vetëm sa i përket për zgjatja dhe... Trejko që na po të shikojmë për këto. Do të thëtë këto, dhe varemi, por duhet kemi kujdes të madhë kur lëshohemi, do të tash kur lëshohemi duhet kemi kujdes graduale këtu dhe të pushojmë, sepse boshti korizor, gjitha unë azatë boshti korizor, kena botë të rheqje. Unë kur s'kom problem me boshtin korizor, sepse edhe me natë, edhe me ecje, edhe këtë ushtrim që e bojmë, mirë po ka dhe ushtrime tjera, mund bojmë edhe i thojnë popullorë që këta shpomë pa përkullje mbi kra. A bojnë a shpejt? A mundën e me e bojnë shpejt për neve? Po, që ta bojmë atje? Edhe pse mosha ime,
Nu, për punë ngarkesa, po duhet kem një aktivitet. Këtu për shemu, drejt. Sa ma drejt, trupit gjdo ushtrim që bëhet, duhet të bëhet në mënyrë të drejt, sepse dhe një preferencë imja është që kur nuk u zonë të filloj me ushtrime pa bon zemin mirë të organizmit dhe pa fillu me ushtrime formimi, si quen në literaturën tonë, dhe jo deformimi. Deformimi do të nëse bëj këtë ushtrim kështo, po duhet të shtrihemi bukur drejt, do të çdo gjë të jetë drejt. Qoftë, kjo nuk u zonë kështu të ushtru, po drejt, sa më të rriqë të trupi. Prandej, o shumë do me thonë se që të përfilën këto gjona. Na ke thonë shumë informata sot, nevojshme, që se kemi ditë në të shta. Po, do të kishtë edhe ma shumë, po në të më ndu që ti përmledhe pak. Po. Ma kështu ma të interesante cilat janë. Po, pandej shumë, përse e përkel kësa lidi direkte na ke ndimu shumë. Ju përshëndesë edhe në juve. Shpesoj që dhe publiku kam i pas parasysh. Në krasin ma të mave. Pandej shumë. Do të ishte mirë që të kem kësi sugjerimesh ata të cilët i din këto gjona, të sugjerojnë populaten, të organizohen shumë ma shumë emisione televizive në këtë formë që të din populata se çka qysh. Unë për shembull u qova shumë i molisur ta quaj dhe tash po ndihem fenomenal. Ose edhe mund të kesh ndihmu pak, e kam nuk e harroj. Besoj që po. Faleminderit shumë zot. Me të mira, ju uroj punë mbar. Faleminderit edhe ju. Faleminderit shumë për zotrin. Kjo ka rëndësi në fund ditës. Me undje fenomenal. Definitivisht. Është që i malisur i lodhë, po që... Lite direkt e jemi. Te ATV. Bea, ne të falenderojmë shumë për të lidhje direkte. Dëshim i sërish më vonë. E kemi marrë disa leksionet mira sportit. Po, goxhat mira. I shala i kemi për asysh. Kjo në mbetet për të parë. Në regull, po e përfundojmë për sot. Faleminderit shumë, Bea. Mirë pafshim pas pak. Ju përshëndes për juve dhe të gjitha ta që janë me neve sot. Tong, tong. Faleminderit. Mirë, dhe nga kjo lidhje drejt për drejt dhe shkojmë me marketing për të kthyer pastaj në pjesë.